Ka qaste në Big Brother që nuk janë më thjesht pjesë e një konflikti mes dy banorësh. Ka qaste që e kalojnë kufirin e lojës dhe shndërrohen në alarm shoqëror. Momenti kur Limi ju drejtua Albës me fjalë ekstremisht fyese dhe poshtëruese, ishte pikërisht një nga ato qaste. Në atë sekond, shtëpia u mbush me një lloj tensioni tjetër. Jo atë të zakonshmin, që lind nga nominimet apo strategjitë, por një tension të rëndë, të pakëndshëm, që të bën të ndjesh siklet edhe si shikues. Sepse kur gjuha degradohet në fyrje të rënda, dialogu vdes dhe mbetet vetëm agresioni. Fjalët që përdori Limi nuk ishin thjesht shpërthim nervash. Ato ishin zhveshje e respektit. Ishin etiketime që synojnë të ulin, të poshtërojnë dhe të çnjerëzojnë tjetrin. Dhe kur një njeri kalon në këtë nivel gjuhe, nuk po lufton më për të pasur të drejtë, po lufton për të dominuar. Situata mes Limit dhe Albës kishte qenë e tensionuar prej kohësh. Keqkuptime, replika të forta, ndërhyrje të ndërsjella. Por gjithmonë ka një vijë që, kur kalohet, ndryshon gjithçka. Dhe ajo vijë u kalua pikërisht në momentin kur fjalët humbën çdo filtër njerëzor. Alba, përballë këtij shpërthimi verbal, nuk u përball vetëm me një bashkëbanor të zemëruar. U përball me një sulm verbal që godet identitetin, jo argumentin. Sepse kur dikujt I drejtohesh me etiketime degraduese, nuk po I kundërshton mendimin, po e sulmon si qenie. Reagimi I saj, qoftë heshtje, lot apo nervozizëm, ishte reagim njerëzor. Sepse askush nuk është I përgatitur të dëgjoj fjalë që e zhveshin nga dinjiteti, sidomos në një ambient ku nuk ke ku të largohesh. Big Brother është shtëpi pa dalje, dhe kjo e bën çdo fjalë shumë fish më të rëndë. Nga ana tjetër, Limi duke I humbur brenda vetes. Fyrjet e tij nuk vinin nga forca, por nga paftësia për të menaxhuar emocionet. Sepse njeriu që ka kontroll nuk ka nevojë të poshtërojë. Ai që ndihet I kërcënuar, I lënduar ose I pafuqishëm, shpesh zgjedh rrugën më të keqe, gjuhën e dhunshme. Ky episod e vuri Big Brotherin përballë një pasqyre të vështirë. Sepse reality show shpesh justifikohen me frazën janë emocione reale. Por emocionet reale nuk e justifikojnë dhunën verbale. Përkundrazi, e bëjnë edhe më të domosdoshme vendosjen e kufive. Publiku reagoi fort. Disa u shokuan. Disa u zemëruan. Disa kërkuan masa. Sepse ky nuk ishte më debat karakteresh, ishte çështje respekti dhe gjuhe publike. Dhe kur fjalë të tilla transmetohen në primetime, ndikimi shkon përtej shtëpisë. Ky moment ngriti pyetje të rëndësishme, ku mbaron loja dhe ku fillon përgjegjësia, apo normalizojmë gjuhë që në jetën reale do të ishte e papranueshme? Çfarë mesazhi u dërgohet të rinjve që e ndjekin këtë format? Alba, në këtë histori, u bë simbol I asaj që ndodh kur dikush sulmohet verbalisht, ndihesh I vogël, I pavlerësuar, I ekspozuar. Ndërsa Limi u bë shembull se si mungesa e vetkontrollit mund të shkatërrojë imazhin e një njeriu brenda pak sekondash. Pas këtij episodi, asgjë nuk ishte më njësoj. Shtëpia u fto. Marrëdhëniet u polarizuan. Dhe një heshtje e rëndë u vendos, ajo heshtje që vjen pas diçkaje që nuk duhet thënë kurrë. Në fund, ky moment nuk duhet parë si thjesht drama e radhës. Duhet parë si kujtesë. Se fjalët janë armë. Se respekti nuk është opsional. Dhe se edhe në lojë, njeriu mbetet njeri. Big Brother vazhdon. Episodet kalojnë. Por ky moment mbetet si vijë e kuqe për banorët, për produksionin dhe për publikun. Sepse ka fjalë që, sa po thuhen, nuk shbëhen më. Dhe përgjegjësia për to është gjithmonë personale.